Fitet, ka zëra për privatizim të universiteteve, ka ndryshime ligjore. Ka edhe zëra për privatizimin e universitetit, pikërisht prave për të vendosur atë tarifë që është thënë, do të kalojë në një privatizim të universitetit, pra në një mosfinancim nga ana e shtetit për universitetin ton, që ne të paguajmë pastaj një tarifë shumë më të lartë që vlerën mund të caktojmë. Gjithçka që prandaj gjëja që duhet të targetojnë nuk është ikja në vetvete, por është, siç thatë ju, momenti që të gjithë ato pacientët referohen në Tiranë, është arsye o shkaku i vetëm sepse në rrethe nuk ka infrastrukturë. Ato mund kërkojnë mjek për rrethet, por në qoftë se ti siguron mjek rrethet dhe nuk siguron infrastrukturën, nuk siguron mjetet e nevojshme për të dhënë qoftë edhe një gjë bazike, një vaksin, një kur medikamentoze. Mirë, atje ku shkoni ju në Gjermani, i ti siguron gjitha shteti, se tani u bët Gjermania det. Se kështu i bie. Realisht, unë një herë që kam qenë me pushime, kam qenë në një fshat që infrastruktura e atij fshatit në Thonjza ishte shumë herë më e mirë se infrastruktura e Tiranës. Dhe shumica dërmuese nuk duan të largohen, po detyrohen të largohen sepse nuk zhvillohen profesionalisht, nuk kanë mundësinë për të punuar me kushtet e optimale. Paga është një ndër arsyet e fundit pse ndodh largimi i mjekëve.